Rusia ka shpenzuar fshehurazi më shumë se 300 milion dollar që nga viti 2014 për të ndikuar tek politikanët në më shumë se 24 vende, raporton shba. Pretendimi i Departamentit të Shtetit bazohet në një vlerësim të deklasifikuar të inteligjencës amerikane të publikuar së fundmi. Një zyrtar i lartë nga administrata e presidentit Biden tha se ne mendojmë se kjo është vetëm maja e ajsbergut. Rusia nuk ka komentuar publikisht për këtë çështje. Vetë Moska ka akuzuar vazhdimisht SHBA-n për ndikimin në vende të ndryshme, ndërsa inteligjenca amerikane vlerëson se këto janë shifra minimale dhe se Rusia ka të ngjarë të ketë transferuar fonde shtesë fshehurazi. Zyrtari amerikan tha se inteligjenca amerikane tani po informonte privatisht vendet të cilat janë financuar fshehurazi nga Rusia. BBC shkruan se Rusia ka shpenzuar rreth 500 mijë dollar për të mbështetur Partinë Demokratike të Qendrës së Djathtë të Shqipërisë në zgjedhjet e vitit 2017 dhe gjithashtu financoi partitë ose kandidatët në Bosnjë, Maltezi dhe Madagaskar. Burimi nuk dha holësi të mëtejshme për rastin e Shqipërisë, por në vitin 2017 emri i Partisë Demokratike dhe shifra e përmendur prej 500 mijë dollarësh përkojnë me hetimet që janë hapur në Shqipëri në atë kohë ndaj Partisë Demokratike. Firma lobuese amerikane kishte deklaruar në vitin 2018 në Departamentin Amerikan të Drejtësisë se ajo kishte marrë gjithsej tre pagesa në një shumë prej 675 mijë dollarësh për punën e saj në favor të Partisë Demokratike. Autoritetet shqiptare hapën hetime lidhur me këto pagesa, duke thënë se parat janë paguar nga një kompani offshore dhe se Partia Demokratike nuk ka raportuar në mënyrë të rregullt pranë Komisionit Qendror Zgjedhor. Parat e shpenzuara duke ju shmangur kështu legjislacionit për parandalimin e pastrimit të parave.